Përshëndetje fëmijë. Un jam Olta. Materialet tona mund t'i ndiqni edhe në kanalin e programit fluturues të fëmijëve në YouTube. Prandaj mos harroni ta klikoni butonin subscribe. Diçka jashtëzakonshme është duke ndodhur. Interneti më i mirë ndonjëherë. Më i miri për gaming. Telkos ju sjell kanalet televizive dhe shërbime interneti me vetëm për 11.50 euro. Përshëndetje të dashur fëmijë. Sot në rubrikën e punëdorës do t'ju mësoj se si mund ta bëni vet një punim shumë të thjeshtë duke përdorur gjethe të vjeshtës. Gjithçka që ju duhet, pra është një gjethe, ju duhen gërshër, letra me ngjyrë të zezë dhe të bardhë, gjithashtu ngjitës, marker dhe sy dekorues. Do të fillojmë së pari. Fletën e bardhë do ta përdorim sikur një bazë dhe do të marrim fletën e zezë, t'i presim disa forma nga ajo. Pra si që përsheni, unë nga fleta aziz kam prerë 3 rath, kurse ta ne do t'i pres 2-3 këndësha. Tani, të gjitha këto pjesë që ne kemi prerë, do të na shërbejnë si kur pjesë të kafshës që do të punojmë sot, do të punojmë një dhelpër, pra rathët janë sytë dhe hunda, kurse tërkëndshat janë veshët. Tani do të fillojmë që të ngjisim të gjitha pjesët së bashku, që të na formohet punimi. Së pari do të ngjis gjethën në fletë. Tani do t'i ngjisim edhe forma tjera. Kemi radhët e zenjë edhe trekëndshat. Edhe kështu nga dalë do t'na formohet punime. Këto pra ishin sytë, kurse tani do t'ja vendosë edhe hundën. Pra kështu po thuaj se kemi përfunduar punimin, vetëm me marker të zi do t'ja shtojmë disa detaje të fundit. Pra të dashur miq, ky është punimi ynë për stinën e vjeshtës. Kemi përdorur një gjethe dhe kemi punuar një dhelpër. Shpresoj ta provoni edhe ju, pasi që punimi është me të vërtetë shumë i thjeshtë dhe miropafshim deri herën tjetër. Shpresoj se ju ka pëlqyer kjo video, e për të tjera si kjo, mos harroni e regjistroni në kanalin tonë në YouTube. Diçka jashtëzakonshme është duke ndodhur. Interneti më i mirë ndonjëherë. Më i miri për gaming. Telkos ju sjell kanalet televizive dhe shërbime interneti me vetëm për 11.50 euro.